është mbledhur Komiteti i Bashkëkrendimit të Luftës kundër Pastrimit të Parave, me përfaqësues nga shumë institucione shtetërore, ministri dhe agjenci që luftojnë pastrimin e parave. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku gjatë fjalës së saj tha se do të miratohet strategjia kombëtare për parandalimin e pastrimit të parave dhe financimin e terrorizmit për vitet 2024-2030. Ndërkohë Shqipëria po përgatitet për të marrë një tjetër vlerësim nga Money Val në kuadër të raundit të 6 të vlerësimit për vitet 2025-2026. Në zbatim të detyrave të lëna nga Komiteti, është i nevojshëm angazhimi i vazhdueshëm i institucioneve që u drejtoni për realizimin e planeve të veprimit që janë pjesë e vlerësimit të Money Val dhe të vlerësimit nga Komisioni Europian, por edhe sigurisht për përfitimin e grantit i cili na akordohet në kuadër të planit të rritjes. Nga ana tjetër, duke qenë se Shqipëria do t'i nështrohet procesit të vlerësimit nga Komiteti Money Val gjatë vitit 2025-2026, puna paraprgatitore që po ndërmerret nga të gjithë institucionet do të shërbejë për të mundësuar marrjen e një vlerësimi pozitiv. Është me rëndësi të veçantë që të gjitha institucionet që ju drejtoni të angazhohen me përkushtim maksimal për të përmbushur të gjitha kërkesat në mënyrë që vlerësimi i radhës së Money Val për Shqipërinë të ruaj trendin pozitiv të vlerësimit që tashmë e kemi konsoliduar. Balluku theksoi se një nga arritjet më të mëdha të luftës kundër pastrimit të parave është nxjerrja e Shqipërisë nga lista gri.